Kthimi i aeroportit të Kuçovës në të parën bazë ajrore të NATO-s në Ballkanin Perëndimor është një mundësi e modernizimit të tij që prej ndërtimit në vitin 1955. Jo vetëm do të shërbejë si bazë mbështetëse për Aleancën e Atlantikut të Veriut, me furnizim ajror, mbështetje logjistike, mbështetje për policimin ajror, si dhe trajnime e stërvitje, por njëherazi pas finalizimit të projektit, do të jetë edhe si bazë kombëtare për forcën ajrore shqiptare. Deutsche Welle shkruan se përfitimet e këtij projekti do të jenë shumë plansha. Krahas modernizimit, ky investim i këtyre përmasave, thot Deutsche Welle, krijon mundësi për zhvillim ekonomik dhe social. Madje jo vetëm Shqipëria do të jetë përfituese e këtij investimi, por edhe rajoni, për të cilin shndërrimi i bazës ajrore të Kuçovës në një bazë ajrore të NATO-s tregon një vëmendje të shtuar ndaj Ballkanit, për përballimin e rreziqeve të mundshme nga përpjekjet e Rusisë për të rritur ndikimin e saj, destabilizuar dhe nxitur konflikte. Deutsche Welle shkon më tepër thotë se përfitime do të ketë edhe Bashkimi Evropian, në synimin e tij për një rajon të sigurt, në paqe e stabilitet. Çështja e aeroportit Kuçovës ka gjetur pasqyrime edhe në mediat ndërkombëtare si Washington Post apo Fox News 23. Aeroporti Kuçovës do t'i vihet NATO-s në dispozicion për trajnime dhe mbështetje logjistike brenda këtij viti. Vendimi u mor nga Këshilli i Atlantikut të Veriut, ndërsa lajmin e bëri publik të shtunën kryeministri Rama në rrjetet sociale. Vetëm në fazën e parë të projektit do të financohen 50 milionë euro nga fondet e NATO-s në partneritet me qeverinë shqiptare. Ky aeroport është ndërtuar në vitin 1955 dhe i vetmi investimi kryer në këtë bazë është ai i vitit 2004, por aktualisht, edhe pse qëndron i hapur, është në gjendje të amortizuar.